Do të ftoj në studio fituesin e mbi 10 milion lekve. Telebingo. Filluan milionat në Telebingo. 1 milion. Fituesi rrogës Telebingo. 50 milionit çdo muaj për një vit. Super peta sot në Telebingo. Mund të fitosh edhe 15 milion lek. Telebingo. Mbi 1 milion ke fituar. 3 herë 100 sekonda në shpar sot. Nga rota e fatit sot janë dhënë 4.670.000 lekë. Bingo! 11.803.500. Për të gjitha zonja të djelen me rastin e festave të 7 marsit, do të keni dhurata speciale me të njëjtën biletë.